Ndërmarja e parqeve dhe rekreacionit pranë bashkisë Pogradec ka nisur mbjelljen e fidanëve të rinj të pemëve në parkun e qytetit. Sipas përgjegjësit të kësaj ndërmarrje, Luan Balla, vetëm në park do të mbjellen 28 pemë të reja të llojit cedër, gështenjë, rap dhe panjë, ndërkohë që ky proces do të vijojë edhe në brendësi të laqeve. Balla tha se pas punës që u bë për prerjen e pemëve të vjetra dhe të rrezikshme për qytetarët, tashmë ato po zvendësohen me të reja. Janë të llojit cedër, rap, panjë dhe gështenjë e egrë. Si numër bimësh janë për sot, se procesi do vazhdoj, është në vazhdim, sot kemi mbjellë 27 fidanë. Janë të cilësis të mirë, themi që do të japë një ndryshim, se janë pen të rritura, janë me diametër shumë të mirë, dhe do këtë një përmirësim të ndishë. Dhe qëllimi ishte ky që zonat që ne oqëm drurë të që përbëni rrezik, tani po mbushim hapësirat që në angelen të boshatisura. Ndërkohë bashkia ka njoftuar se të gjithë qytetarët që duan të mbjellin pemën e tyre, mjafton të kontaktojnë me ndërmarrjen e parqeve dhe rekreacionit dhe do t'ju jepet mundësia dhe vendi duhur për ta realizuar një gjë të tillë. Janë të gjithë ftuar, ne kemi dhënë dhe njoftimin. Kush dëshiron të mbjellë një pemë si familje ose qoftë si individ dhe me mbishkrimin që viret atje, janë të gjithë të ftuar të vinë të kontribojnë. Pem dekorative janë mbjellë edhe në shkollat e njësive administrative, ashtu si disa javë më parë, në periudhën e krasitjes së trëndafilave u shpërndan filiza falas për qytetarët në mënyrë që ata të mbjellin në shtëpitë e tyre.